أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Këto ditë, për shkak të pandemisë koronavirusit, gjendja e botës ka ndryshuar plotësisht, duke sjellë vështirësitë si për ne edhe për të tjerët. Shumë njerëz më shkruajnë dhe më shprehin shqetësimet e tyre. Disa janë në akt pasi të dashurit dhe të afërmit të tyre vuajnë nga sëmundje të ndryshme, dhe ata më shprehin frikën që këta, pra të dashurit dhe të afërmit të tyre që vuajnë nga sëmundje të ndryshme, kanë një imunitet të dobët dhe kanë frikë që ata të mos bien viktimë të kësaj sëmundjeje. Disa nga anëtarët e xhamatit janë gjithashtu prekur nga virusi. Kjo është ajo frikë e madhe e cila ka kapluar, e cila ka pushtuar krejt botën. Sidoqoftë, është një frikë e madhe. Një murabi më ka shkruar se nuk po kupton asgjë se çfarë i ka ndodhur botës, se çfarë po bëhet. Unë pajtohem me atë, sepse me të vërtetë nuk po kuptohet asgjë se çfarë i ka ndodhur botës. Allahu i Madhërisëm ka përshkruar këtë gjendje në Kur'anin famlar. Pikërisht për këtë gjendje që ne po përjetojmë. Wa qala al-insanu ma laha. Allahu thot, dhe njeriu do të thot, çfarë i ka ndodhur asaj? Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu para 100 vjetësh në shkurt të vitit 1920 kishte komentuar këtë ajet, duke folur për pandemit, thatësirat, fatkeqësit dhe stuhit. Ai kishte thënë që përpara rrallë herë ndodheshin këto fatkeqësi apo epidemi, ndërsa ka ardhur koha që ato vinë aq dendur sikur janë qelur portat e fatkeqësive. Unë gjithashtu gjatë këtyre viteve kam thënë në mënyrë të përsëritur se pas ardhjes së Mesihut të premtuar alayhis salam dhe pas deklaratave të tij në të cilat ai e paralajmëroi botën për fatkeqësitë dhe ndodhit e tjera natyrore, me të vërtetë është përshkallëzuar ndjeshëm numri i stuhive, tërmeteve dhe epidemive të ndryshme në botë. Të gjitha këto sëmundje dhe fatkeqësitë po shfaqen, po shpërthehen për të alarmuar njeriu që t'i kushtohet Zotit dhe të shërbejë
njerëzve të इंसान tjerë. को अमूमी तौर पर ये वबाएं और आफात Andaj होशियार करने në këtë kohë ne duhet i përkulemi Zotit më shumë se पैदा kur. करने वाले की भी हक अदा करो Po ashtu और अपने और të paralajmërojmë të tjerët për detyrën e tyre ndaj भी Zotit. हक अदा करो. बस इन हालात में हमने Disa sëmundje, pandemi apo fatkeqësi janë të tilla që prekin çdo kënd और दुनिया को भी होशियार dhe askush nuk ka imunitet ndaj tyre. बाज बीमारियां और वबाएं या तूफान ऐसी हैं Hazrat Kalifi dyut radhiyallahu anhu ka thënë तो që ndonë se disa nga këto fatkeqësi nuk kanë asnjë lidhje me ne, por derisa jetojmë në këtë botë, इत्तलान हो भी ne gjithashtu i pasojmë ato कि ठीक है dhe duhet të marrim इत्तलाओं का हमसे hisen ton në shumë çështje. लेकिन Për shembull, इस दुनिया न में हम रहते हैं epidemi apo कई thatësi. बातों में मसलन वबाओं में Pra, këto na prekin edhe ne njësoj. रहत हैं इनमें Me të vërtet, भी एक हद तक bashkësitë fetare nuk kanë ndonjë imunitet të veçantë apo ndonjë mbrojtje kundër këtyre fatkeqësive. Përderisa kjo nuk i shkon për shtat ligjit të Zotit, kjo nuk i shkon për shtat madhështisë së Zotit. Megjithatë, आया कि क्योंकि ये खुदा besimtari kalon të gjitha sprovat si një rob mirënjohës, मोमिन i cili kur nuk i largohet pragut të Zotit. अल्लाह ताला के हजूर झुकते हुए Andaj ne si musliman ahmedian gjithashtu duhet i përulemi Allahut të Madhërisëm më shumë se kur gjatë këtyre मैंने ditëve कहा कि हमें dhe të tërheqim खास तौर पर mëshirën dhe mirësinë e tij. हजूर बहुत झुकना चाहिए और उसका रहम Disa njerëz bëjnë komente, gjoja kjo pandemi është një shenjë për Zotit. Prandaj हर अहमदी को nuk kemi nevojë të marrim masa të mbrojtëse apo të përdorim ilaçet. Dhe nganjëherë komentet e tilla बाज लोग janë ofenduese për të tjerët. देते हैं Ne nuk dim se është kjo ndonjë shenjë e veçantë निशान apo jo. वबा है Megjithatë, और कोई mund të shprehemi në linja të përgjithshme për këtë pandemi, njësoj siç kam thënë para disa hutbeve, qysh në fillim të shpërthimit të këtij virusi, जो दूसरे को se fatkeqësitë toksore dhe qiellore janë shtuar ndjeshëm pas ardhjes së Mesihut të premtuar alayhis salam. खास तौर पर कोई निशान है या नहीं लेकिन अमूमी तौर पर Ndonë se हम कहते mund të bëhet një përqasje në mënyrë të përgjithshme, भी कहा pra midis kësaj pandemie dhe midis murtajës që ndodhi në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam, por do të jetë i gabuar. Do të jetë i gabuar nëse të krahasohet kjo pandemi me murtajën që ishte shpërthyer në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam. Aq më tepër të konsiderohen ahmedianët që janë prekur nga virusi कहा जा सकता है apo kanë ndruar jetë prej tij, maazallah si të dobët në besim. मसीह मौद अलैहिस्सलाम Asnjëri nuk ka të drejtë të shprehet në këtë mënyrë. ताउन के साथ मिलाना और फिर इस किस्म की बातें करना कि ना Murtaja që u shpërthye në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam mban tjetër rëndësi, से वफात पा गए हैं उनका ईमान कमजोर है sepse ajo u shfaq si një shenjë për vërtetësinë e Mesihut të premtuar alayhis salam. ताउन Edhe pse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam एक निशान e ka quajtur martir atë njeri që vdes nga murtaja. वो के हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ने Ajo murtaje ishte shenjë sepse Allah i Madhërisëm e kishte njoftuar Mesihun e premtuar alayhis salam për shpërthimin e saj para kohë. उनके बीमारी के निशान के तौर पर जाहिर हुआ था Mesihu premtuar alayhis salam jo vetëm që botoi këtë paralajmërim, por ai gjithashtu इस बारे में आपने u kishte dhënë antarëve të xhamatit udhëzime të posaçme për të mbrojtur nga murtaja. हदायत भी फरमाई थी इसलिए
Njëherë Mesiu premtulli selam I kishte thënë Mufti Sahibit që ta botonte njoftimin në gazetë se ai po lutej shumë për xhamatin e tij, që Allahu ta mbrojë atë. Megjithatë, Kurani famlart na tregon se kur zbret ndëshkimi I Zotit, bashkë me keqbërësit, preken dhe përfshihen edhe robërit mirëbërës, të cilët do të japin llogari sipas veprave të tyre. Ai ka theksuar se ky është ligji I Zotit, I cili prek çdo kënd. Kalifi dyut radhiyallahu anhu thotë që kataklizmi I madh në kohën e Nuhut alayhis salam përmbyti çdo kënd. Edhe pse shumë njerëz, burra, gra dhe fëmijë nuk kishin dëgjuar asgjë për Nuhun alayhis salam dhe as për shpaljet e tij. Por ata u përfshin nga uji dhe u përmbytën nga uji. Sahabët morën pjesë në betejë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe fitoret në xhihad ishin prova për vërtetësinë e Islamit. Pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, luftrat u zhvilluan edhe në kohën e kalifëve të drejtë. Dhe përveç disa humbjeve, ata gjithashtu në përgjithësi shënuan fitore të mëdha. Të gjitha këto janë shenja për vërtetësinë e Islamit. Por përpos mosbesimtarëve dhe ushtarët musliman ranë në këto luftra. Ndonë se këto fitore ishin shenja të qarta për vërtetësinë e Islamit, por përveç mosbesimtarëve, muslimanët gjithashtu pasuan humbje njerëzore në radhën e tyre, të cilat fituan gradën e dëshmorëve. Në të njëjtën mënyrë, murtaja është një shenje për vërtetësinë tonë dhe ka të ngjarë që disa prej xhamatit tonë të bijnë dëshmorë nga kjo sëmundje. Së pari, besoni sinqerisht në Allahun e Madhërisëm dhe lutuni në pragun e Tij me zemër të angazhuar. Mos e lini asnjë ditë pa ju lutur Zotit me lutje përgjëruese. Pas tyre, nuk duhet I shmangni as mjetet materiale, pra ti merrni masat e mbrojtëse, shprehni dashamirësi dhe tregoni dhémshuri të plotë ndaj personit I cili sipas vullnetit të Zotit preket nga murtaja, poshtë ashtu ndaj të afërmve të tij. Pastaj thot, jepuni atyre çdo ndihmë e bëni çdo përpjekje dhe mos kurseni asgjë në kujdesin e tij mjekësor. Por dhémshuria nuk do të thotë të bini në kontakt me frymën e tij helmuese apo me rrobat e tij. Tregoni dhémshuri, por duke respektuar të gjitha masat e nevojshme mbrojtëse. Nga këto porosi, duhet të marrim mesazhin që personat të cilët ofrojnë ndihmë duhet të përgjigjen masave të nevojshme. Duhet të kemi parasysh, për shembull, mbajtjen e maskave mbrojtëse, siç po theksohet këtë ditë, po ashtu masa të tjera mbrojtëse. Do të shmangemi vizitave të panevojshme në shtëpinë e të tjerëve, pasi shteti I ka ndaluar atë. Këtu në Angli, pavarësisht rregullave të vendosura nga shteti për të kufizuar lëvizjen, qytetarët vijojnë të dalin në përparqe, duke krijuar kontakte me të tjerët. Shteti ka lejuar vetëm shëtitje në natyrë, e jo të organizohet pikniku e të drekohet në natyrë me të tjerët. Kjo është një qasje e gabuar, për të cilën shteti vazhdimisht ka tërhequr vretje.
Nëse shteti ju ka lënë liri për të shëtitur apo për të bërë ushtrime fizike në natyrë, atëherë dilni me këmbë ose me bicikleta e jo të dilni me vetura bashkë me të tjerët. Disa njësi bashkiake kanë njoftuar për mbylljen e hapësirave të parkingut me qëllim që të shmanget qarkullimi i veturave. Ahmedianët gjithashtu duhet të shmangen veprimive të tilla. Pra, ata që ofrojnë ndihmë këto ditë, siç po bëjnë edhe një numër i madh vullnetarësh të Khodamul Ahmedia, ata gjithashtu duhet të kryejnë detyrat e tyre duke zbatuar të gjitha masat e mbrojtëse dhe duke bërë lutje. Ata duhet të shmangen çdo lloj pakujdesie dhe nuk duhet të çojnë veten në situata të rrezikshme. Kjo nuk është as pak trimëri, por është ignorancë. Andaj veproni me shumë kujdes. Mesiu premtuar alayhis salam ka thënë që nëse fatkeqësisht ndonjë person vdes nga kjo sëmundje, ai vdes si dëshmor. Atij nuk i nevojitet as larja, pra gusli, e as të mbështillet me qefin, por rasti i tij trajtohet si i një dëshmori. Pra, Mesiu premtuar alayhis salam kishte thënë këto fjalë në lidhje me murtajen e cili ishte shpërthyer në kohën e tij. Ndërsa në këtë kohë, në Angli, shteti ka lënë disa lëshime sipas të cilave i vdekuri mund të lahet si dhe mund të mbështillet në qefin. Ai gjithashtu ka porositur duke thënë: kushtojeni shumë vëmendje pastërtisë në shtëpitë tuaja. Po ashtu, rrobat i mbani të pastra. Kontrolloni rregullisht kanalizimet e ujërave të zeza. Këtu i gjithë sistemi i kanalizimit i të ujërave të zeza është shtrirë nën tokë. Por në vende të pazhvilluara, ku në përgjithësi kanalizimet e hapura përbëjnë një problem serioz, ka nevojë për pastrimin e tyre në mënyrë sistematike. Mesiu premtuar alayhis salam na kërkon vëmendje në mënyrë të veçantë duke thënë: më e rëndësishmja është të pastroni zemrat tuaja e të pajtoheni plotësisht me Zotin e Madhërisëm. Në këtë situatë, në të cilën gjendemi ne tani, si pasojë e kësaj pandemie, duhet të kushtojmë vëmendje këtyre çështjeve. Duhet të kemi parasysh që rruga e lutjes është gjithmonë e hapur. Ne duhet të përulemi në pragun e Allahut me bindjen se ai ka qelur këtë rrugë dhe gjithmonë u përgjigjet lutjeve. Pra, nëse robi i përkulet me dëlirësinë dhe qeltërsinë shpirtërore, Allahu me siguri i pranon lutjet në mënyrat që i di më së miri. Në përgjithësi, duhet të lutemi për të dashurit tanë, për të afërmit tanë, për xhamatin, si dhe për mbar njerëzimin në përgjithësi. Në këtë botë ka shumë njerëz, përfshirë edhe ahmedianët, të cilëve u mungojnë ilaçet dhe mjetet e duhura mbrojtëse dhe nuk kanë ushqime të mjaftueshme. Duhet të lutemi që mëshira e Allahut të përfshijë edhe ata. Pra, duhet të lutemi që mëshira e Allahut të përfshijë ata dhe të na përfshijë neve në mbrojtjen e saj. Ne mundohemi nëpërmjet strukturave të xhamatit për të furnizuar çdo ahmedian me ushqimin të tjerë. Por mundet që
pavarësisht këtyre përpjekjeve, nuk u janë plotësuar nevojat. फिर भी हो सकता है Ne jemi përpjekur që këto ndihma si ushqime apo ilaçe të tjera të sjellim jo vetëm anëtarëve të xhamatit, por edhe njerëzve jashtë xhamatit. Dhe बावजूद कि u shërbejmë njerëzve me frymë dhémshurie pa pasur asnjë lloj interes material. यहाँ तक कोशिश करते हैं कि गैरों तक भी Megjithatë, burimet e disa kompanive mediatike në të papërgjegjshme dhe të ashtu quajtur dietar akuzojnë që ahmedianët kanë ndërmarrë aksionet humanitare si furnizim me ilaçe apo me ushqime vetëm për të predikuar ideologjinë e tyre. फिर भी बाज़ मुतअस्सिब मीडिया के Kësi soi akuzash nuk na ndikojnë as pak, derisa Allah i Madhërisëm di më së miri qëllimet dhe niyetet tona. Prandaj पहुंचा रहे हैं ये dua të them sërish që këto ditë duhet të kushtohemi lutjeve dhe shumë lutjeve. ताकि उनकी तबलीग के रास्ते खुलें Allahu e ruajt xhamatin në çdo aspekt dhe e mbrojt atë si në nivel individual po ashtu në tërësi. और हमारे जज्बे को जानता है फिर मैं कहूंगा Allahu më mundsoft mua dhe juve të bëjmë sa më shumë lutje dhe përfitojmë nga pranimi i tyre. जमात को हर लिहाज से जमात के हर फर्द को हर लिहाज Dua të drejtohem atyre ahmedianëve të cilët merren me ndonjë tregti अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी që gjatë këtyre ditëve të pandemisë कबूलियत ata nuk duhet të nxjerrin fitime të padrejta mbi produktet e tyre. Madje जो अहमदी ये në vend të fitimeve बताता हूँ të pandershme, u duhet të shesin produktet ushqimore si dhe artikujt të domosdoshëm अखबार में है me fitimin minimal. इन दिनों में अपनी Këto janë ditë për të shërbyer njerëzimit. मुनाफा बनाने Mesiu premtule selam gjithashtu na ka porositur ngjallni frymën e dhémshurisë. और गैर Këto ditë janë për të përmbushur të drejtat e njerëzve खास तौर पर dhe për të fituar afërsinë e Zotit përmes tyre. लाजमी अशिया में ये गैर जरूरी मुनाफा बनाने Allahu i mundsoft të gjithë tregtarët dhe sipërmarrësit që të shmangen fitimeve abuzive dhe të punojnë me ndjenjet e dashurisë në këtë kohë krize. जिसकी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने भी तलकीन फरमाई है कि हमदर्दी का जज्बा पैदा करो Tani कुल इबादत की अदायगी do të flas rreth një punonësit të përkushtuar dhe një shërbëtor i besnik të xhamatit, कुर्ब पाने के भी दिन për të nderuarin Nasir Ahmed Said Sahib, i cili ka ndruar jetë इसकी तौफीक më 5 prill 2020. बजाय Inna lillahi मुनाफों के wa inna ilaihi raji'un. हमदर्दी की जज्बे Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. कारोबारों को भी इन हालात में Nasir Ahmed Said Sahibi ka lindur në një fshat të Dëskës होने वाले हमारे एक इंतहाई në Sialkot të Pakistanit në vitin 1951. मोहतरम नासिर अहमद सईद साहब Babai i tij quhet Tajdin Sahib. 5 अप्रैल को Ai kishte kryer vetëm shkollën 8 vjeçare dhe në vitin 1973 नासिर अहमद सईद u caktua si punonjës në sektorin e sigurisë speciale pranë drejtorisë Umur-e-Ama, pra të çështjeve të përgjithshme. के वालिद का नाम ताजदीन था Më duket se Hazrat Khalifi 4 Rahimullah Alay kishte bërë hijret nga Pakistani në prill të vitit 1983 तालीम हासिल की इन्होंने dhe 2 vjet pas largimit të kalifit nga Pakistani në Londër, के तहत Nasir Said Sahibi बतौर ishte bashkuar në vitin 1985 për të shërbyer si truproje. फिर 1983 में Sipas rregullave të punës, ai kishte dalë në pension në tetor 2010, por सिरावे ai vijoi detyrat e tij njësoj dhe kështu 2 साल के बाद që shpre kalifit të tretë Rahimullah deri në periudhën time, मुस्लिम और रावे ai vijoi këtë detyrë si truproje. ये 1985 में फिर I ndjeri Nasir Said Sahibi ishte njeri me veti të shumta. खिदमत में अंजाम देते रहे
Ai kryente detyrën e tij me përkushtim dhe në mënyrë të shkëlqyer. अक्टूबर दफ्तरी कार्रवाई I ndjeri ushqehe me një dashuri të sinqertë ndaj kalifatit. में रिटायर कर दिया गया था, लेकिन इन्होंने रिटायरमेंट के बाद भी Nasir Said sahibi ka lënë pas bashorten e tij देते रहे। zonin Kulthum Begum, djalin Khalid Said sahib dhe nipat dhe mbesat për djalit. अब तक मेरे वक्त तक इनको Djali i tij Khalid Said sahibi gjithashtu po shërben në grupin e sigurisë. Allahu e bëft atë besnik si babai i tij ईमानदारी dhe mundsoft të ndjek rrugën e të ndjerit. Allahu i dhënë durim dhe kuraje bashortës së të ndjerit. अहमियत के साथ इनको बड़ा सच्चा प्यार का ताल्लुक था। Mahmud sahibi është djali i dajës së të ndjerit इनकी अहलिया कुलसुम बेगम साहिबा हैं, dhe është moshatar me të dhe ka shërbyer në ushtrinë pakistaneze. आगे खालिद सईद साहब के Ai shkruan nga Rabwa फास्ट खास se prindrit e Nasir Said sahibit i kishin thënë që të bëhej ushtar ose të fillonte ndonjë punë. Por ai u përgjigj se nëse do të punonte diku, do të punonte vetëm për xhamati. Përndryshe, do të merre me bujqësi në tokën që u përkiste. और Kështu, सईद साहब की अहलिया को सब pas disa vjetësh, ai nisi shërbimin në xhamat. Po thuaj, के të njëjtët përshtypjet kanë shkruar të afërmit e tij se i ndjeri sille me ta me shumë dashuri dhe i ndihmonte fshehur radhi disa prej të afërmve të tij në nevojë. साहब और इनके हम उम्र ही थे, कहते हैं कि नासिर सईद साहब के वालिदैन ने भी उनको कहा कि I nderuar Shukur sahibi është punonjës në stafin e sigurisë speciale në Rabwa. Ai shkruan करनी हुई तो जमाती नौकरी se ka shërbyer si truproje bashkë me Nasir Said sahibin अपना जिम्मेदारी në Londër prej 1990 deri në vitin 1998. भर्ती हो गए। Gjatë kësaj periudhe, अपने ai e ka gjetur të ndjerin si një shërbëtor besnik të kalifatit. निहायत Ai vepronte me shumë korrektësi në detyrën e tij dhe gjithmonë vinte para orarit. अकरबा की खामोशी से इमदाद भी करते रहे। Nëse i besohen ndonjë çështje sekrete, ai nuk ja zbulonte askujt. Dhe këtë porosi u jepte edhe kolegëve të tij. साहब हैं, हमले के कारकुनों कहते हैं कि मुझे 1990 से 98 तक लंदन में नासिर सईद Major Mahmud sahibi është përgjegjës i sigurisë speciale. Ai shkruan se i nderuari Nasir Said पाया ishte një shërbëtor jashtëzakonisht i përkushtuar. Dhe i gjithë boshti i qenies së tij ishte vetëm kalifati Ahmadiyya. और Ai ishte i lirë राज कोई पैगाम होता था nga kënaqësitë e kësaj bote. और अपने Pra ishte jashtë kënaqësive të kësaj bote. Qëllimi i tij kryesor ishte vetëm shërbimi साथी को कभी भी dhe nuk mendonte për asgjë për te shërbimit. साहब हैं, अफसर हिफाजत खास, उन्होंने Dëshira e tij जो लिखा है ishte të jepte frymën e fundit në pragun e kalifatit. है कि नासिर सईद साहब इंतहाई Qëllim ky कारकुन थे। që arriti të realizonte. उनकी रूह का महवर सिर्फ और सिर्फ खिलाफत अहमदिया थी। दुनियावी आलाइशों से मुबर्रा थे। खिदमत दीन ही उनका नस्बुलैन था। Ai shquhe për mikpritje dhe sëlle me çdo kënd me respekt dhe dinjitet. और इसी को उन्होंने U kushtonte një respekt të veçantë e prorëve, të mëdhenjve dhe kur nuk kanë kohë për diçka. Madje çdo porosi e konsideronte një detyrë की इज्जत का ख्याल që duhet përmbushur patjetër. से सीनियर की भी हज इज्जत करते थे। I ndjeri ishte një shembull i rrallë i dedikimit të jetës. गिला शिकवा Me të vërtetë, ai ka shërbyer në mënyrë vetmohuese. इनको अपना फर्ज जानना। मेरे सब Harun Sahibi është një student në Gjamia Ahmedia të Gjermanisë. Ai shkruan se disa herë kam parë duke luajtur rolin e pajtuesit për mosmarrveshjet midis palëve. साहब Njëherë Harun Sahibi e pyeti se a shkonte diku ai për të kaluar pushimet. Ai u përgjigj
se të jesh gjithmonë i pranishëm në shërbimin e kalifit dhe të realizosh detyrën tënde nuk është më pak se pushimet për dikë që ka dedikuar jetë. Madje një njeri i tillë nuk duhet të ketë qëllime të tjera. Mjaft njerëz më kanë shkruar për virtytet e tij të larta si mikpritje, mirësjellje, dashuri dhe dëmshuri. Ndonse nuk kishte ndonjë detyrë të lartë në xhamat dhe i përgjigje një detyrë të thjeshtë. Megjithatë, gëzonte një dashuri dhe respekt nga të gjithë. Nasir Bajo Sahibi është një antar nga Gjermania i cili ka shkruar që i ndjeri kishte veti të larta njerëzore. Ai gjithnjë mendonte pozitivisht dhe kënaqe duke ndihmuar të tjerët. Sayyid Uwais Sahibi nga Shbaya ka shkruar se sa herë që vinte i ndjeri në Amerikë gjatë turneve, të kohë plot gëzim dhe gjallëri. Me të rinjt bisedonte me butësi dhe këshillonte me urtësi dhe mundohej të inkurajonte ata. Pra njerëzit kanë shkruar nga e gjithë bota dhe kanë kujtuar virtytet e tij. Feroz Alem Sahibi gjithashtu ka përshkruar vetitë e të ndjerit dhe veçanërisht ka dalluar për ullësinë, thjeshtësinë dhe mikpritjen që spikateshin në karakterin e tij. फिरोज आलम साहब हैं, उन्होंने लिखा कि बहुत सारी खूबियों का जिक्र करके आजिज़ी इनकी सारी duke folur për kushtimin ndaj Zotit, ai tregon se i ndjeri i lutet Zotit me mallëngjim në namazin e tahajjudit, sidomos gjatë periudhës kur ishte i sëmur kalifi i 4 Rahimullah. Ish kryetar i Khudamul Ahmedit të Gjermanisë, Hasanat Sahibi, ka shkruar se ai gjithmonë habite nga niveli i përkushtimit të tij në përmbushjen e detyrës, si dhe në besnikërinë ndaj kalifatit. Nëse në një anë ai shquhe për një modesti të skajshme, në anën tjetër spikate për njohurinë e tij të thellë. Ai tregon se si kryetari Khudamul Ahmedia ka mësuar mjaft prej tij lidhur me shërbimin e sigurisë. I ndjeri nuk ankohej kurrë për moshën apo shëndetin dhe gjatë shërbimit duke i shkathat dhe i zhdërvjellet si të tjerët. Nuk i pëlqente të trajtohej ndryshe nga të tjerët për shkak të moshës dhe kërkonte disiplinë të njëjtë si të tjerët. Me të vegjëlit sillej me shumë dashuri dhe respekt, saqë bëheshim me turp nga mirësjellja e tij. Ai gjithmonë inkurajonte vullnetarët tanë. Nëse të tjerët bënin trajnim përmes leksioneve apo kampit të posaçëm, pra trajnimit praktik, i ndjeri në mësonte përmes mendjempremtësinë, përmes përkushtimit dhe përmes lutjeve. Sa herë që takoheshim, ai gjithnjë më shprehe të lutesha për përfundimin e tij të mirë. Khalid Sahibi nga redaksia ruse ka shkruar që i ndjeri jo vetëm që ndihmonte heshtas njerëzit në nevojë, por nxiste edhe antarët e kamur të xhamatit, antarët e pasur të xhamatit për të mbështetur vëllezërit dhe motrat tona që jetojnë në kushte të vështira. Pra, i ndjeri shquhe për mikpritjen e tij shembullore. Veti kjo që shfaqe dukshëm gjatë ditëve të Gjelses Salanas.
Nëse Said Sahibi priste musafirët e Gjelsës me një respekt të thellë dhe i ftonte ata në shtëpi për gosti, pa marrë parasysh a vinin nga qendra apo nga vendet të ndryshme të botës, ai i grishte musafirët për ditë në shtëpi, në mëngjes e në darkë, dhe zhvillonte bisedime të këndshme dhe u bënte të gjitha hizmetet. Në fund e jepte çdo musafiri si dhuratë nga një sejade që shtrohe në xhami. Atëherë Zubair Sahibi ka shkruar nga Gjermania se i ndjeri kishte një lidhje të sinqertë dhe besnike ndaj kalifatit dhe në të folur kishte një ëmbëlsi dhe butësi. Ai tregon se shpesh e kishte parë të ndjerin që nëse kolegu tjetër po vonohej në marrjen e ndresës, ai në vend që ta ankohe falënderonte Zotin se ka gjetur më shumë kohë për të shërbyer kalifit. Edhe nëse ishte i paqef, nuk donte të largohej nga turni para kohe. Kam dëgjuar se në sëmundjen e tij të fundit i ndjeri i kishte pyetur djalin për kohën. Kur i treguan kohën, ai shprehu keqardhje se i kishte ikur orari i shërbimit. Pra, edhe në gjendjen e rëndë shëndetësore, ai brengose vetëm për detyrën e tij pranë kalifit. Hamza Rashid Sahibi ka shkruar nga Anglia se i ndjeri Nasir Said Sahibi ishte një njeri i dashur, i dhemshur dhe inkrajues. Ai ishte një shëmbulltyr e përkryer për khudam, pra për të rinjtë të xhamatit. I përgjigjet detyrës me profesionalizëm, efikasitet dhe diligjencë. O shqehe me në dashuri të papërshkrueshme ndaj kalifatit dhe inkrajonte dhe frumzonte të rinjt për të kryer detyrën duke pasur të njëjtën dashuri ndaj kalifatit. Sayyid Nur Taha Sahib shërben si misionar, pra si imam në Indonezi. Ai shkruan se sa herë takoheshim i ndjeri kujtonte me mall kohën kur në vitin 2000 ai kishte shoqëruar Hazrat Kalifin e 4 rahimullah alej në turneun e Indonezisë. Njëherë gjatë këtij turneu në Indonezi ai ishte në një xhami ku nuk kishim lavatriçe. Ne i tham ati pra të ndjerit që të njepte robat të palara që t'i lanim nga jashtë, pra nga pazari. Por ai dhe kolegët e tij që janë shërbëtor të thjesht, pra ai dhe kolegët e tij refuzuan në mënyrë kategorike dhe thanë që ata do t'i lanin rrobat vet, pra me dorë. Dhe ata gjithashtu thanë që ne jemi shërbëtor të thjesht dhe nuk gëzojmë ndonjë pozitë të lartë që të tjerët t'i lajnë rrobat për ne. Taha Sahibi thotë që ne u përpoqëm mjaft, por ata nuk u bindën dhe nuk na dhanë rrobat e tyre. Ndonë se këto janë ngjarje të papërfillshme, por tregojnë karakterin parimor të dedikimit të jetës në rrugën e Zotit. Të rinjt gjithashtu mund të nxjerrin mësime nga shembujt e tillë. Adnan Zafar Sahibi është ish muhtim mukami, pra ish kryetar lokal të Khudamul Ahmadiyya të Anglisë. Ai shkruan që i ndjeri vazhdimisht na tërhiqte vëmendje ndaj mënyrës së shërbimit, duke përmendur edhe artikujt ushqimor, pra duke treguar në detaje që si duhet të veprojmë, që si duhet të bëjmë shërbimin e sigurisë. Dhe ai në tregonte me detaje duke përmendur edhe ushqimet që duhet të jepnim vullnetarëve. Adnan Sahibi thotë që ai pra i ndjeri më mësoi etikën e kalifatit dhe disa rregulla për të forcuar lidhjen me kalifatin. I
Ndjeri ishte njeri larg pamës. Dhe sa herë i kam kërkuar ndonjë këshill, nuk kam mbetur pishman. Pra gjithmonë jepte këshilla të dobishme. Ether sahibi është pjesëtar i grupit të sigurisë. Ai shkruan se po shërben me këtë detyrë prej 9 vjetësh, pra nga viti 2011 e deri më sot. Ai shkruan që unë e pyeta të ndjerin Nasr Said sahibin: ju keni shërbyer për 48 vjet si truproje duke filluar nga koha e kalifit të tretë e gjerë më sot. Më jepni ndonjë këshill që ta bëj më mirë detyrën time. Ai më tha: këtu mbani syt dhe veshët të hapur, ndërsa gojen mbajini të mbyllur. Po ashtu veproni gjithmonë me lutje. Kjo këshill i vlen çdo njeriu i cili ka dedikuar jetën në rrugt të Allahut. Zbatimi i kësaj porosie është një obligim për çdo punonjës dhe shërbëtor të xhamatit. Më tej ai shkruan: njerëzit e quanin lalaxhi. Duke shërbyer me të, kam mësuar se çdo urdhër që vjen nga lart duhet zbatuar ashtu siç është. Ai jo vetëm që e zbatonte urdhrin vet, por i nxiste të tjerët të zbatojnë urdhrin njësoj siç u kishte ardhur. Pra, ai kërkonte që urdhri të zbatohej njësoj, pa i shtuar apo i hequr diçka, apo duke interpretuar sipas mendjes së vet. Ai gjithmonë vepronte aq sa i thuhej. Nëse i thoshim se filan përgjegjës vepron në këtë mënyrë, ai përgjigje kështu: unë nuk di si vepron filani, unë do të veproj ashtu siç jam urdhëruar. Ndjeri shpesh më kërkonte të lutesha për të, që të mbetet mirë i shëndosh deri në fund të jetës dhe të largohet nga kjo botë duke ecur me këmbë. Pra, jo që të bjerë në qafë dikujt, pra të varet për dikujt tjetër, të jetë barë mbi të tjerët. Allahu e falt të ndjerin dhe ja lartësoft gradat shpirtërore. Allahu i dhënt jetë plot shëndet bashortes së tij dhe i dhuroft durim dhe kuraje. Allahu e mundsoft edhe djalin e tij, siç kam thënë përpara, të qëndrojë besnik kalifatit dhe kjo lidhje besnike të vazhdojë edhe në bredat e ardhshëm. Unë e njoh të ndjerin që kur ai kishte ardhur në Rabva për të shërbyer xhamatit. Fjalët që kanë shkruar njerëzit për të janë plotësisht të vërteta. Ai shërbente me një përullësi dhe vetmohim të skajshëm dhe ishte besnik i sinqert. Vdekja e tij ka rastisur në një kohë kur shumë pak njerëz mund të marrin pjesë në gjenazën e tij. Ai vuante nga zemra dhe para pak kohësh ishte nënshtruar angioplastisë. Para pak ditësh, për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore, ai u shtrua sërish në spital. Mjekët njoftuan se ai kishte pasur një sulm të fortë kardiak. Më vonë, doktorët konfirmuan se ai ishte infektuar edhe nga koronavirusi. Allahu e di më së miri, a ishte infektuar përpara apo e kishte marrë virusin gjatë kohës që ishte shtruar në spital. Sidoqoftë, pasi që ishte shtruar në spital për disa ditë, ai ndroi jetë. Për shkak të masave kufizuese, trupi i të ndjerit nuk mund të silej këtu, pra në xhami, se përveç disa antarëve të ngushtë të familjes, të tjerët nuk mund të marrin pjesë në ceremoninë e varrimit. Përveç kësaj, sipas rregullave, namazi i xhenazës mund të zhvillohet vetëm në varrez. Në këto kushte, inshallah, unë do të udhëheq namazin e tij të xhenazës në mungesë më vonë. Shumë njerëz më kanë shkruar duke shprehur ngushëllime për të ndjerin dhe duke përshkruar
जैसा कि मैंने कहा इनकी खूबियां വ്യതീതതീത ലാർത്ത और Indieri është ndarë nga jeta duke përmbushur betimin e tij deri në çastin e fundit. इनमें ये खूबियां मौजूद थी जैसे कि मैं पहले Çdo premtim që i dha Zoti ka përmbushur në këtë jetë. खिदमत को अपने अहद को वफा से निभाते Në हुए këtë mënyrë ये ai konsiderohet prej atyre robërve për të cilët Mesiu premtues selam ka thënë अहद जो इन्होंने që janë dëshmor. किया उनकी जिंदगी में यही नजर आता है Allahu e bashkoft atë me grupin e dëshmorëve. ये इन लोगों Allahu ने e mëshiroft के बारे में dhe i falt. फरमाया Allahu i mëshiroft dhe i falt edhe ata ahmedian që kanë ndruar jetën nga kjo sëmundje. और वो Allahu e di më së miri çështjen e çdo njeriu, जो por ne lutemi vetëm këtë, की वजह से se secili prej nesh të tërheq mëshirën e Zotit dhe faljen e Allahut. और Amin. हर एक से अल्लाह बेहतर जानता है कि किसके साथ क्या है। हमारी तो यही दुआ है कि हर एक जो है वो अल्लाह ताला की रहम और मक़सद हासिल करने वाला हो। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر